in Albania where we are seeing live video. Shqipëria rrëmben vëmendjen e botës. Vizita e Papa Franciscut në vendin tonë ka tërhequr interesin e mediave më të rëndësishme të globit. Gjiganti amerikan CNN ka transmetuar moment pas momenti çaste nga vizita e kryet të Vatikanit dhe nga fjale e ti. Madje ka kryer edhe lidhje të drejtë për drejta satelitore me gazetar nga sheshin në Tereza. Beginning his visit to Albania and message to this mostly Muslim country. Kanë qenë dy detaje ato që kanë zënë vendin kryesor në pasqyrimin mediatik ndërkombëtar. Toleranca fetare në vendin ton, pasi theksohet se të krishterë dhe muslimanë mirëpritën së bashku atin e shenjtë. Si dhe së dyti, mesazhi i Papës kundër terrorizmit. Zoti nuk duhet përdorur si mburoj për ekstremizmin. Ishte ky citimi kryesor i Papa Franciscut që zë titujt dhe faqet e para të mediave më të njohura të botës, televizioneve, gazetave e portaleve online. Mesha e atit të shenjtë është transmetuar drejt për drejt në kanalin e parë të televizionit publik italian Rai Uno, si dhe gjithashtu në live stream nga faqja zyrtare në internet e Vatikanit, nga faqja online e gazetës italiane Corriere della Sera, nga portali TG.com e 10 media të tjera të njohura italiane e më gjërë. Agjensi prestigjioze si Reuters, Associated Press, AFP kanë komentuar ngjarjen duke vënë theksin si shumë të tjerë te bashkëtesa fetare në Shqipëri. Te drejtësisë et paqes. Amen.